Përshëndetje, unë jam Kena dhe po nis një tjetër vlog në dhjetor. Ne dolëm do shkonim pak në Pema, por që sa dolëm ne po bie shi, që tham do shkojmë pak tek gjyshi. Ku do ikim ola? Në baba gjyshi. Te gjyshi, jo te baba gjyshi. Te gjyshi. Adrola, ce po ban ti? Cooking time, po ce po ban oti? Ce janë ato? Scavone. Endri me Adrolën po flenë, edhe që do bëj unë, unë do bëj kokoshka. Edhe do shikoj në një video në YouTube që të ri pak në qetësin time, në rehatin tim. Pa ato të ty. Në komentoj një vajtë pak më parë dhe më thash që të hedhë më shumë vajtë t'i kani edhe gjithashtu t'i hedhë edhe gripë. Në gripën gjithmonë ja hedhë pas si i bëj, do më të një e sipër, po sot do ja hedhë në t'i kani, do e provoj një është ti më fajo vajza, që ja bëj më në temri të një ndjes, dhe po, t'i bëj. Erda tani këtu te kuzhina dhe po i bëj kafe burrit. Po, arrova t'ju thoja që parë që në radhë, por do me thëmë, ka rënë edhe një vit tjetër ku kam qenë në fjerë, po tani ra pas një 3 vitesh në shto. Ra vetëm shumë pak, 2 minuta ose 3 minuta, do me thëmë, kush e kapi e kapi, kush e kapi, se kapi borën besoj për këtë vit. Ta shikuj një mas e bje prapë, po disë si. Edhe nuk e keni idejnë sa më kishte marrë mali për dëborën. Në kortë, kur binte, thuja bo, kur e shkoja që kishte në ratë dëborë. Kur se sot, kur e pash, i dha shetrit, po bje dëborë, dora me vrapë në balkon, po bëja video. Shumë gjë e bukur, shumë edhe dëborë ata një ka lezetin e saj normal. Ska dimër pa borë, për shumë. Po bëjmë gati, sepse do ikim tek një qendër tregtare, bëhet një fest për fëmijët, edhe do çojmë Adrolën. Kthej flokët i lash kështu siç i kisha, vetëm i lëshova. Vërtoj shumë të merrem me flokët tani, edhe është pak vonë, derisa e ngrën bukë, derisa ndaj një pak, edhe tani lyem shpejt e shpejt. Te i vesha këtë, vesha këtë poshtë, i vesha kështu si bluzë, do me thani, jaketë si përst. Poshtë pasta gjinsat e përhershme. Nuk do lyem shumë, vetëm pak, thashmi që kam të ca pa lyer, hajde po lyem. Blokët i kam pak keq, po, edhe shpesoj që këj mikrofoni jetë reguluar. E për ndryshe gjithë kjo pjesa që po filmojën tani, do jetë me zhurmë. Flokët më duke cikur i kam shumë keqë kështu, ose do i lyve. E kam në mendje për ti lyver, për ti lidhur. A me thënë ose do i lidhë, ose i bajkë shumë nuk e di. Adrola, ku do i kim? A ba gjush. A ba gjush? A ba gjush. I gëzosh, mani, i bledo re? Shush. Të rihen e në 50.
kush është? Baba Gjyshi. Baba Gjyshi? Kush është? Falushi. Është kjo koha sot, diell, edhe është të 14 gradë, po shumë ngrohtë. Të djeg dielli si diell beharje. Tani Endri me Adrolën dolën pak. Unë nuk dola se po përtoja të ndrohesha, jam rehatu me bishamet e mia. Keni një parë shpesh veshur me këto dhe mos mendoni se nuk e heqë lajë, e lajë. Edhe e vesh prap. Po, e vesh të e shumë e ngrohtë dhe më mban kështu valë. Dhe po thoja që unë nuk dola si përtoja. Pasi dalim pak mbas ditës, shkojmë në Vlorë, shikojmë si është zbukuruar Vlora tani për Krishtlindje, për vitin e ri. Edhe po, mbrëmë lasht videon kur shkuam tek qendra, nuk filmova më, se u kthem pak tek mami Endrit. Edhe po te ajo qendra pam ato maskota që kishin sjell. Shkuam pak tek Jumbo. Nuk blevëm do një gjithë madhe, thjesht blevja drola një lodër për vete. Mora edhe unë një krarë edhe shqyqy që kujtova se o zoti madhë kisha tekur madhe krarin që shmoti. Pastaj shkuam tek lodrat, një futa drola lozi pak aty, po kishte shumë fëmije dhe nuk është se luajti vetëm, i ndajim shumë nga mbrapa. I ndajna, se Indri nuk u fut fare. Qa më bëri për shtypje? Ishte një djalë, ndoshta ishte 8 vjeç, 9, se duk shë gogja i gjatë. Ndërko që unë isha me Adrolën, bra pasaj, ra Adrola, po unë nga që e kam mësuar Adrolën, që kur bije dhe nuk vritet, nuk shkoj me vrapet e ti them, o bo, vrave. Jo, e letë të qohet vetë. Kur vritet, pasaj normal që shkoj me vrapet dhe... Po kur nuk vritet, jo, nuk duaj që ta lastojnë në këtë loj mënyra. Edhe nese, kjo djali, unë isha mbrapa Adrolës. Shkoj me vrap para meje, e ngriti, edhe po i thosht u vrave. Më bëri shumë për shtypje, djali vogël të kujdeset në atë lloj mënyre. Unë besoj shumë që fëmia sillet ashtu siç sillet prindi. Do me thënë, ashtu siç e mëson prindi, ashtu edukat që i e prindi, pastaj varet, ka dhe fëmi që janë shumë të lastuar, të përkëdhelu, që nuk pyesin i ke me vrapa ti e bambu, unë pështy, hidhë. Unë besoj që edukata në familje ka të bëjë shumë. Gjise si mendimi. Edhe po, doja ta thoja këtë se më bëri shumë për shtypje. To bërëm dje, telefoni për e vaj shumë shtrembër, por... Edhe dua që ta shioj djelin, edhe dua që të qëndroj në hije se më vritën sytë nuk shikoj do të aty të kjo. Edhe po këto, në që se do dalim në marë që do ju marë me vetë. Suli, ku ishe ti? Ke marrë slime? Bleve ti Ola? Qa është ajo? Pishe. Edhe këto, qa janë këto? Belinat? Balinat e Olës? Po editoja videon tani edhe ndalova të kjo pjesa sepse doja të sqaroja diçka në lidhje me Pelenat se unë kam thënë që në korik më duket gusht që po i heq Pelenën Adrolës, Bebelinën, pampersin, nuk e di si thoni ju. Ju e pat që unë bleva përsëri pampers, edhe do thoni po ka shumë gjatë... O Adrola! Ju do thoni ka shumë gjatë kjo heqja e pampersin? Mami, jo! Oke, mirë.
Edhe doja ta sqaroja pak. Tani un kam filluar që në kori kusht me heqen e pampersit, por mund të them që e kemi hequr. Tani përse i ble pampersat kur e kemi hequr? Ja vendos Adrolos natën, se do me thënë të shumë të aterve ja vendos. Nga që Adrola do shumë të pi ujë, do shumë të pi ato pijet, portokale të shtrydhur, bravo të blerë, të tregoj me drejta, se nuk i shtrydhim gjithmonë dhe nuk është se pi gjithmonë ato të shtrydhur, nuk shumë që po i blerë dhe lëngë, edhe pse janë të dëmshme normal. Edhe, dakord, edhe po ja vendos në darë, si që thash për këto pijet që i pëlqenë, se Adrola më fletë tërë kohën edhe më ben lemsh. Për nesë. Kështu që në qëse i përsërit fjallu dhe në qiter, ju e dini që. Tjetër ja vendose dhe kur dalim, Adrola tregon, e theksoj që tregon, por ka raste që ndodhin dhe aksidente, kështu që unë i vendos një pampers në mënyrë që ti shmang këto aksidente, sepse varet ku ndodhemi. Për shembull mund të ndodhemi ulur në një lokal që ka divan, ka karike që nuk lahen. Kështu që për t'i shmangur këto, unë i vendos pampersin. Yes. Kur tregon normale çoj në tualet e heq pampersin dhe ja vendos prap, por mund të them që e ka hequr. Tani a ka qenë lehtë? Deri diku po, edhe pse aksidente ka pasur plot. Nuk është se i kuptoj shumë ato që thonë, jo e hoqen për 2 javë, jo për 3 javë. Pampersi hiqet, po unë e quaj plotësisht e hequr, kur e heq ditën, natën, nuk ndodhin më ato aksidentet, fëmija është i aftë të mbajnë, dhe me thënë, edhe Adrola është shumë e aftë që të mbajnë, po tani nuk mund të mbajnë për shumë një orë, derisa ne të vim shpi. Se unë nuk mund ta ti heq tutat apo fustanin edhe ta bëj në rrugë. Ashtu si që kanë parë shumë. Jo, unë i vendos pampersin edhe është në rregull. Kështu që, po, doja thjesht ju flisja pak për këtë. Nuk e di sa i thash të gjitha, kisha shumë për të thënë në mendje tani ndërkohë që hapa kamerën. Po, Adrola po më bën pak kështu. Sepse tani po ri urtë. Kështu që po i vazhdoni të shikoni pjesën tjetër të videos. Sa bukur po bie dielli. Nice. Doja të thoja edhe diçka tjetër që harova ta thoja pak më parë. Doja t'ju jepja një këshill, mos i shtyni fëmijët apo i nxisni të bëjnë gjëra që nuk është koha. Për shembull, unë kam dëgjuar që je shumë vonë për pampersin. Duhet t'ja kishe filluar më parë, t'ja kishe hequr, unë ja kam hequr që një vjeç. Jo. Fëmija i bën gjërat atëherë kur është gati. Adrola ishte gati kur fillova t'ja heq, sepse filloi të tregonte. Tregonte gjithmonë kur i bëhej, edhe pse pasi e kishte bër. Po që nëse kjo ishte shenja që ajo ishte gati për t'ja hequr. Tjetër, për gjoksin, jo, je shumë vonë për t'ja hequr, duhet t'ja kishe hequr më parë se është goxha e madhe. Jo, erdhi momenti i dur dhe e la vetë. Ashtu si që më thonë edhe për çurçin. Ka disa ditë që ja tani sa po e mori sepse i erdhi gjumë. Ka disa ditë që nuk po e vendos gjatë gjithë kohës. Ashtu si që e mbante të disa ditë. Kështu që kjo është i tregus që edhe çurçin do filloj ta heq tani avash avash. Kështu që lërini fëmijët të bëjnë gjërat që duhen bërë në momentin e dur dhe në kohën e dur. Do me thënë kur duan ata. Jo kur duam ne, se ne për shembull mund të duam që këta të dinë alfabetin tani 2 vjeç, por jo. Jo. Do e din kur të jetë momenti i dur. Kështu që këtë doja të thoja, mos i nxisni fëmijët të bëjnë gjëra që duam ne t'i bëjmë. Kaq. Tani po, tani vazhdoni të shikoni pjesën tjetër të videos. Këtë herë nuk do dalim më. U kthyem, bërëm një ndryshim plani, dojnë në Vlorë, po duke që nëse ishte shumë ftohtë tu, me duam që në Vlorë do ishte akoma më ftohtë. Që që tha përdojnë një gjiro këtu në fjerë dhe kthejmë në shtëpi. Nuk bëm asë një gjë interesante, i pja drolla të klodra, kishim vendosur një tren kështu për kalamajt, pas taj shkuam morën pampersa, edhe erëm në shtëpi se ishte gogja ftohtë, akur unë i kam duart ftohta të ngrira më sakt. Lërim tani me kondicioner të nëjë që kënë grota. E,
u bëra gati, sepse do t'ikim në Florë. Nuk bëra ndonjë gjë të madhe, thjesht pak fare make-up si gjithmonë, flokët të lidhura kështu se duhet bëja banjë, po thash do ngri. Kështu që më mirë do e bëj kur të kthehem. Vetëm vendosa këto vethët. Për të kuqin do visha këtë, po më tha Endri pastaj që do ngrish. E hosha vesha prapë të cilën. Këtë e kam veshur këtë bluzën e shkurtër, edhe shpresoj që të mos ngri. Po nejse. E do bëj disa gjëra gati për antrolën, edhe do ikem. Biadrola, je karamele ti? Hë? Ne s'ka shumë që u kthyem, unë direkt sa erdha u futa në dush, lava shpejt e shpejt, do më thënë, akoma flokët i kam qull, tani, po si jemi me Adronën, se unë duat të shikoj filmin e Donaldit dhe Borës, 5 herë jo, se ma dërgoj Dajan shparë, dhe duat të shikoj tani. Adrola do të shikoj Mashën, edhe po si jemi. Ajo s'do shtja he, që unë duat të shikoj filmin edhe. Nese, të kalëm të këtë Vlora. Shkuam në Vlorë, si që më thashë parë, edhe Vlora ishte bosh. A bërja bi, nuk e di prisa që t'ishte plot, plus që kishim vendosur vetëm pëjmen, kishim vendosur një si top, edhe ka që më duket. Nuk ishim bërdoj gjëtë madhe, asë shpiza nuk ishte, lodra ishin ato që kanë qënë gjithmonë, asë një qere, ishte komplet lungomare bosh. Mirë bosh pa këtë gjërat e vitit të ri, do me thënë të Krishtlindjeve janë, po ishte të bosh pa njerës, që di. Edhe thjeri ja kalon. Pa të natë që dollën thjerë, jo dje, par dje, ishte thjeri plot. Se di. Me beri shumë për shtupje. Nese ne shkuam, dollëm një gjiro, i pja dollat të lodra, pas ta shkuam hëngrëm diqka, edhe erdhëm në shpi. Edhe këte si që thash këto të tjerat. Ta një të shikojmë në gjithë të duja mbushme në tjera dollës të heqin Mashën dhe të vendosin filmin. Pëndeja roba tani edhe pashina kam vendosur disa lodra këtu. Po bëm gati direkt tani, po dalë pak me Adrolën të atëshojmë, basi ka në një përfëmin të vegjër. Më dola kështu, paluer. Ja, Lola. Po bëjmë vesha këto, njësët e zeza, edhe gati. Ja, Lola. Pritë shikoj Adrolën, këthe o qikë. Wow, princesha me fustan të gjatë. Baba Gjyshi? Baba Gjyshi? Baba Gjyshi? U kësujem ne, ndë jem shumë pak. Shkuam të klodra të poshtë, por nuk i kishim vendosur akoma, do me thënë nuk i kishim vend në punë. Edhe shkuam në qëndër postaj, i pja drojnë të klodra, shkuaj të dyqani saj, këshu që në qo se shikoni ndë një lukë të nga goja inë, është ofto. Sa po e ngra një dhe më duke të sigur më kanë gjellur pak në gjyra. Njëse, që do ju thoja unë? Doja të ju thoja për fjallë që pashë mbrëm të Lola dhe Borës 5 herë jo. Ishte shumë i bukur, kishte humor të lezet shumë, nuk ishte gjëra banale pa lidhje, shumë i bukur. E kam bërë shumë shpesh pyetje në kuadrë të dashuris, apo 5 herë jo. Kështë ju ka pëlqyer më shumë do me thënë. Për mua, është I love Mami! Kushe kapi e kapi.
Sot nuk kemi bërë asgjë tjetër, jemi zhvuar në mëngjes, kemi ngrënë mëngjesin. Pastaj për drekës kur qa drolës qik peshkë, ne kemi fasule që tje, kështu që dreka është zgjidhur. Tani mbas dite besoj se do rrim në shtëpi, nga që shëtitjet e bëm tani. Ose mbas se të dalim pak nuk e di, por nuk besoj. Mami! A dhe të beri! Po shikoja një video në TikTok edhe thoshte për këto dritat që familja mjafton t'i lëviz pa këto edhe të ze korendi ishin goxha volt edhe thoshte që duhet të bërë një kujdes sidomos nga ato drita që shiten 2000 lek, 3000 lek. Ne kemi blerë në Jumbo këto edhe me sa më mend ishin goxha, por që gjithsesi unë e kam parë drolën gjatë gjithë kohës edhe nuk është se i ka prekur ndonjëherë këto dritat, por nuk e di, doja t'ja u thoja që të bëni kujdes me fëmijët, se ndoshta nuk e keni parë atë videon. Qa po hapi Olo? Tinam! Tinam? Janë të mira? Edhe ja këtu nga dita tjetër. Sot do bëhet mbylljen e kësaj videos. Po mendoja që të filmoja edhe sot, edhe më pas ta mbyllja, sepse nuk e di sa ka dalë kjo video. Por nuk është se bërem gjë. O dashuri. Por nuk është se bërem gjë edhe thash ok, po e mbyll në çfarë do dalim apo do bëjmë ndonjë gjë interesante, do ta hap edhe do filmoj për videon tjetër. Sepse dua që gjatë këtyre ditëve ndoshta të nxjerr edhe një video ose dy, nuk jam e sigurt. O, zot. Durim, durim, durim. Po thoja është që do e mbyll, që ta hap një tjetër. Kështu që po shpresoj shumë që kjo video t'ju ketë pëlqyer. Ne si gjithmonë do shihemi në videon e radhës. Deri atëherë, unë uroj t'i jeni mirë. Ju puth dhe ju përshafoj të gjithëve. Shihemi në videon tjetër. Bye. Bye, paçim. C'est bien bête. Bonne chance.